Zoti Koreshi? Jo, e di si... Jam shumë kuriozit të di reagimin tuaj. Pikërish, jo, reagimin thjesht fare, sa mi do tishe, që dhe onë si poli, mos kisha këtë fuqin e kartonit, dhe që kemë mundësin e sot, ose në votës, ti e bëjt një dhe mendim si poli. Ose nga jashtë, ose kush do që nuk do të thellohet e kjo pjesë, mund t'japi një opinion t'ilë. Pse do t'a kundështoj poli? Absolutisht në qëndroj atyre që i kam thënë për si e doja unë reformën zgjedhore dhe kjo nuk ka diskutim fare. Pra doja pa tjetër i këtimin e koalicione, në qo se do t'kishtë një reformën zgjedhore. Për mua reformën zgjedhore është shumë të tepër për te i si sa vetën procesi zgjedhore, pra proporcional majoritajti. Për mua do të shkryesh institucioni monokratik që është kryetari i KQZ. Do t'ishtë prapë vetin, do t'kthesh prapë në kolegjat, nuk mundet njeri atje dhe për paqavore gjithë sistemi. Pra për mua do të kishe shumë e thellë, pa tjetër do të ishte masa shtrënguese si shtot poli, për gjithë ato që këni thënë, se dhe dumë fungu plenave, kam thënë gjithmonë vjetë në shërbim tashme të zgjedhje. Ne dim që gjithë njësit administrative janë dy fishuar dhe gjithë ata përvese patë në zhjim, nuk kanë tjetër, sepse ne dim që nuk kanë në, nuk javë me asle ndërtime, asle gardë, asle qëti, jep në diri dikur qertifikatat, asa thosë si apim, pra nuk ka në zgje, nuk prodhojnë në zgje, përvec se identifikimin, kjo është pje mbyllu kujtësh, kjo ka burhalet, që në gjahet, tje më rrhadhë, për të identifikuar se si kanë lidhjet dhe ku dedhet me shtetën. Pra ne dim që nga 90.000 vajtën 190.000 administrata shtetërore, 85, ka qenë po vajtë 190, dhe dim mirë që në provisjelës, në përshate, bashkive që janë shtetërore, futen pa fund në kontrata 3 mujore për ju në zgjedhve. Të ne dim, po që du më bërë më tepër se sa t'i kalzojnë. A du të me ngritë armë si që është në Amerikë? Unë besoj se asnjë se do të tashme të për Shqipërinë. A du të me ngritë gurë, a du me djek Tiranë në tje më radhë? Pra, të do t'i pagurënë. Pra, ideja është, kush është zgjidhja? Nuk është në tavolinë, në tryezë në tavolinë të reformës zgjedhore, Partia Socialiste la hapsirën e koalicionit. Absolutisht jo. Unë kam qenë, nuk kam qenë për një qendër elektorale, pra që Shqipëria të jetë mi, po të ishte ngushtur pa tjetër, sepse nuk mundet me 17.000 votat zgjidhet një deputet në Kukës, edhe në Vlorë zgjidhet me 8.000, me 9.000. Pra duhet këtë proporcionalitet Vlorë, votat duhet këtë vlerë në vetë. Pra që do të thotë që po të kishte më pak rajonizim të zgjidhet, dhe ndoshtë do të kishte, pra të bëjshë balancuar dhe votat, që koeficienti për zgjidhet deputet. Absolutisht, dhe i ditën e fundit, opozita ka kërkuar listat e hapra, për qenë sinqerë. Edhe në gjithë takime që është bërë, kemë kërkuar listat e hapra. Absolutisht, kanë qenë asë njerë opcion pranimi. Atër, tjetër gjë është qëfar keni kërkuar dhe tjetër gjë është qëfar votuar. Kalim të kërë rezultate, ne jemi para në rezultate tani. I keni kërkuar gjatë gjithë kohës, zoti Koreshi. Rezultati është tjetër gjë, ju keni votuar tjetër gjë. Po kaloj direkt të dushi, mas rezultatit, të dushi, të dhomët e zhveshjes, mas rezultatit. Atër po të them dhe njëherë, ka qenë vetëm një opcion një mundshëm në tavolinë që mund bjet dhe kërësi. Pra, në vëtë fundit nuk është bërë një marveshje, po thjeshtë janë bërë zbërthimi i vendime gjukatave kushtetuse, tre vendime. Nuk është bërë asë gjemë tepër, nuk ka pas një marveshje. Pra, duhe, o do të ishte opcioni që do t'ingel dhe tur për opozitë, sot poli do thoshtë nuk e dhatë mundësim për të votur diaspora, sepse në rrasë se nuk do të bësh kjo lizje dhe... Pra, vetëm për diasporën votua dhe pjesën tjetër? Për pjesën tjetër, dy opcione kishte. O do t'ishte me herë si 1.5, pra me 7.500, si që ahtu gjukata kushtetuse, ose do t'ishte me lisa në mbyllu. Me herë si 7.500, është bërë një përlogaritje, ku vetëm 6 veta e kanë thyrë të herë 7.500. Atëre konkretisht, qëfar fitoj opozita, sepse është bërë gjitha e luft për reformën zgjedhore? Qëfar fituat konkretisht? Ta mbaroj. Po është i vetë një rast në parlament që se kanë me ku... është një ligj që kërkon dhe votat e këtyre që të kaloj, ku mund të vendosin kush? Edhe njerë. Ku mund të vendosin kush? Të palet qarë që janë shumit, se dine, për të thjesht atë komisione tuaja, ato e dime që kalon e tirama dhe shqyët. Këtu ishte një rast që të të thoshe, nuk e azjevë o sotri, nuk e azjevë o sotë këto. Po në rast se opozita nuk do të votonte,
do thonin që bojkotuas diasporën, si çfarë? Do të kthesh vendimin e gjykatës kushtetuese që do të kthehet të hersi me 7500, sepse edhe kushtetuta vdej 1/3 thotë listat mbyllur, e ka vetë përcaktuar. Pra, edhe atje gjykata kushtetuese nuk ka thënë listat hapra, po hapen listave me hersi 1.5, pra do vete do ulë hersi me 7500. Vetëm ky është ndryshimi, pra ndryshimi vetëm është që është futur opozita, mënyra se si do votojë diaspora që është lejuar, votojnë dhe ata që ja do ikin me punën e shtetit. Pra është hapur mënyra, pavarësisht se ka pas kompleksitet pa fund për votimin e diasporës, votojnë nëpër ministrit, votojnë nëpër konsulatat, votojnë këtu e atje. Është lejuar kjo me post private, se dihet të posta shqiptare, gjithë patronazhistët kemi numëruar të PS-s në qendrat në KZZ. Pra ideja është që ishim para faktit, do t'i lini apo jo, në qështë do t'dijeshin gjukata kështu, si shkeve do t'gjukata kështetuse, pra nuk do t'kishte një votim për diasporën, nuk do t'ishte edhe për kandidatët pra, pavarë. Pra, opozita s'kishte asë një zgjidhje tjetër? S'kishte pas zgjidhje, farë. Vetë një zgjidhje që ka qenë opcioni, ishte o do menim Turpin, nuk do t'a votonim dhe nuk do voton t'as një nga diaspora, ose do hynim kjo dhe dy opcioni ishte. O do ishte me jeshtë 7.5, o kjo me listat mjullur të dyja dhe nga jo. Ka ishte se kishte në opcion. Te kjo e dyta, pavarësisht, duket pa tjetër që e kryetari, të them dhe një gjithë tjetër, po pëse po t'ishe me listat hapra 16, që më përshëmë marim qarë fjekë. Nuk da ventojse, nuk da firmosin kryetari, ku që di gjenë njëri që da votë firmosin e tjetër. Po pëse ka në një që ditë madhe me listat e hapra që 16, që do t'a bene i tjetër, se nuk e kuptoj këte se njështë do me listat hapra. Po më po, 16 që në tje e formacionit, e qënë prap trajneri për kryetari partiz, a me ndonë ju që do pysën, ku jeton në këtu dhe në... Po ata atje listat në këtë që zënë darke 12 natës, po kryetari do t'i qojë për që flasën e të një. Listat hapra, pa listat hapra. Pa më qa u bëjmë me listat hapra, e me listat mjullë, e me listat hapra sa e kalun pragu. Me 7500, 6 veta. Qush mund qeta bëjnë 39? Unë të them vetëm një gjë, në qofë se opozita dhe gjithë opozitarët e shikojnë se Partia Demokratike humb, nuk është si pasoj e këtyre të bestafkolla që kryformi zhjithore. Është si pasoj e staj të tremiqaj që pokalon krizës madhe që pokalon opozita për identitet, që nuk ka një ngrofin, si që ishtë në 2021, një loj frime jashtë zakonshme, ku dhe pësesin atakonin rrugës, është shisë, ishtë gati, shisë në kurë. Nga kush prisni që të kryojët kjo frime? Nga vula, unë s'kam pas pinsh më i, asë nga vula, asë nga sile. E mërë dhe vula, edhe t'i më rënë, më kejsh më duke një me vula. Shiko, të më kejsh me vula se pa vula, më shumë entuziasë më kishte pa vula. Shiko, pas jeni më gjithë si kishte njerë. Si ishte prishëfëria, prandar, që ishte një etet e pritjes, karikimi. Prishëmërin e ka të gjithë të lullë bashë, se a i do bëtë përministë, vetëm e i të tremit i rrëmë. Ti ka arrojë lullë bashë, e munde, o koreshë, e munde lullë bashë. O, ku kam që të putë e djetë vetë, e të i të rekë. Nisë, të jupi kalit si punit do në kishotit manqës. Dakor, edhe të luftoj me mëllin të erës. Ideja është që opozita o poli, opozita, e para dhe ti bashkë me mua, pavarësisht divergjencave që mu të kemi, duhet gjenë një tregu, a thonë një Itali, duhet gjenë një vijë, ose një kazan, ku pavarësisht diversitetin, ata që themi, duhet bashkojnë. Po pëse se gjeni, zoti Koreshi? Pëse nuk e gjeni? Qëfar prisni që ta gjeni? Po juve ju kemi atje, do ti, Gazbardi, Sali Berisha, Fjallu Loka, juve ju a kemi varu. Këtë thot, falem dhejtë shumë që... Duhet, po këtë fjallën duhet, Koreshi. Se ne vinë shpesh të fjori. O poli, ti falem dhejtë shumë që mi rritë ka shumë verat. Ne kemi bini vitë e ca që vinë të fjori dhe ti i fillon fjallin. Opozita duhet. Po primë po të... Tani, unë do të doja ta edhe unë shumë... Po fjallën ka në dore dhe zoti Koreshi, këshu që... Unë të partë... Koreshi ishte pro një reforme tjetër... Absolutisht, unë jam dhe pro bashkimit dhe me lullë bashkë... Unë jam pro bashkimit dhe lullë bashkë me kjeri dhe me gjithë tjetë, të sot, që flasë. Që kam unë për mua, unë kam bashkëmëru ma ta nuk mund të themë. Absolutisht, do njëri e shumë herë... kategori, 7 kategori, si që mirë kategorin e 7, po atë shumë herë më mirë se sa hajtë Gruti Rama, të kemi të bimë. Nuk fitoni do të më dhe po të pashkojni. Orë edhe të përqafojtë Saliu me Lunin, nuk fitoni do të më se të mërë të shumë.
Shikoj, ju e dini shumë mirë që përveç gjithë tjerave, ju mungon, ju politika, sinqeriteti, dakord, ju mungon fryma, ju mungon. Edhe kjo patjetër, elektoratin. Ta po them pra, që kjo është. Po pikërisht pra, kjo po them që është frymë, politika është frymë, edhe perceptim. Edhe pavarësisht forcës gjithë kujt sot se si mund të kriminalitetit, por gjithë pjesa greke kush po shikoi një opozitë totale, siç ishte në kohë 2011-ën, që më Lulbash që edhe Partia Komuniste u bashkua me PD, ishte frymë më frymë që ndikoi që të fitonte Lulbasha Bashkinë e Tiranës. E njëjta gjë duhet, pra duhet një frymë gjithëpërfshirës opozitare. A ka fuqi Sermi Korreshi ta bëj këtë? Jo. Sepse do të ishte kanë fuqinë dhe ti di shumë mirë Polit, që ne vetëm fjalën bashkë. Fjalën, pra, ti thua se po kush e ka këtë fuqi? Por absolutisht Sali Berisha gjithta ka pse kush e ka?